mbrit jetë dhënës i rriti bimet të shëndosha, ato çdo ditë ngjiten përpjet. Por lastarve u duhet ndaluar zhvillimi, lëndët ushqyese duhet i marrin degët frutore, për këtë pambukut i bëhet çekanka. Çekanka pakson rrëzimin e vezoreve, shton numrin e gonxheve në çdo bim, ngre peshën dhe përmirëson cilësinë e prodhimit. Dhe ja, pas kaq pune, pas kaq mundimi e kujdesi, fushat zbardhulluan nga pambuku. Vjelja do të jetë e përgatitshme. Kooperativistët përgatisin futat me tregjepa, thasët dhe gjithçka që duhet të jetë gati në këtë fushat. Vjelja e pambukut duhet të bërë në kohë të mirë dhe shpejt. Edhe kjo nuk është një punë e lehtë. Kooperativistët e dinë mirë se duart e tyre të shkafta duhet të vjelin më parë boçet e poshtme të bimës, pastaj ato të sipërme, në mënyrë që pambuku të jetë i pastërt nga gjethet që mund të shkojtësh nga lart. Pambuk, ari bardh, çdo vit më tepër pambuk. Kjo po i bën milionere kooperativat që e kultivojnë, po i siguron industrisë son tekstile një nga lëndët e para më të nevojshme. Nga pambuku, industria merr dhe shumë nën produkte të rëndësishme. Por le të shohim si përpunohet ai në industrinë tekstile. Uzinat e pastrimit të pambukut. Me këto maqineri moderne të teknikës sovjetike, ato e përballojnë me kohë për punimin e parë. Gigandi i industrisë son tekstile. Këtu në kombinatin Stalin, këto maqineri janë ditë e natë në lëvizje. Pambuku nga dëngjet kalon në për këte maqin që bënë shkrifjen dhe përzirjen, dhe që këtej në maqinat e krefjes. Fjongët bashkuese shkojnë në makinat e fitilit që pregatisin fijet. Në repartet e filaturës, shumë nga këto të reja kanë qenë vjelset pambukut. Sot ato drejtojnë makinat. Dhe zgjahet endin pëlhurën dhe stofat e ndryshme. Në repartin e ngjyrosjes, pëlhura e vizatuar në lloj-lloj lulesh e vijash, mori ngjyrën që i dha asaj gusto e piktorit specialist. Ato me siguri do t'i pëlqejnë. Ja kështu sjell kënaqësi puna e atyre që i bën stofat bukura. Por akoma me madhe është kënaqësi e fshatarve që i japin popullit çdo vit më shumë pambukë.